Të dashur qytetarë dhe qytetare, lufta kundër plaçkitjes së fondeve publike dhe pasurive tuaja është një rëndësie jetike vendimtare për qytetarin, për kombin dhe vendin. Sot, kur Shqipëria është zhytur në një korrupsion të lemeritshëm, është më rëndësishme se kur të sjellim në vëmendjen tuaj disa krahasime bazuar në faktin se sipas një rregulli të memorjes gjërat harrohen shumë më lehtë se sa mbahen mend. Pikërisht për këtë arsye, unë do sjell vëmendjen tuaj një analizë krahasuese me tregues konkret të luftës kundër korrupsionit në vitin 2008-2009 me këtë luftë në vitin 2022-2023. Të dhënat për vitin 2008-2009 janë të gjithat publikuara në raportet e Departamentit të Shtetit të vitit 2010-2011, kurse të dhënat për vitet 2022-2023 janë në raportet e SCAP-it. Mund të pyesni pse janë zgjedhur këto dy periudha, jo pa qëllim. Në këto dy periudha i njëjti person ka qenë në 2008-2009 kryetari task forces luftës kundër korrupsionit, në 2022-2023 kryetar i prokurorisë speciale të luftës kundër korrupsionit. Krahasimi i vëmendtarisë së këtyre dy njësive me një drejtues flet për shkallën e degradimit të madh të luftës kundër korrupsionit me drejtsinë e re. Kështu, në vitet 2008-2009, Prokuroria regjistroi e luftës kundër njësi, task force e luftës kundër korrupsionit regjistroi gjithsej në dy vite 1430 çështje kundrejt 392 çështje që regjistroi totalisht në vitet 2022-2023. Me të drejtë, mund shtrohet pyetja, sa nga këto çështje u dërguan në gjykat në atë periudhë dhe në periudhën e viteve 22-23. Në vitin 2008, u dërguan në gjykatë gjithsejt 154 çështje, por në vitin 2023 u dërguan në gjykatë gjithsejt 38 çështje, pra 4 herë më pak. Kurse të marrë së bashku në dy vitet, në 2022-2023, u dërguan në gjykatë 95 çështje kundrejt 365 çështjeve që u dërguan në gjykatë në vitet 2008-2009. Normalisht, të dini sa u dënuan, sa persona u dënuan për veprën e korrupsionit në vitin 2008-2009, u dënuan gjithsejt 630 persona punonjës, kundrejt 199 punojësve që u dënuan në vitet 2022-2023. Pra, një rënje prej 310% të penalizimeve nga gjykatat për korrupsion, si që ishte dhe rënja në dërgimin e dosjeve. Çfarë tregojnë këto dhëna? Këto dhëna tregojnë
degradimin e plot të hetimit të korrupsionit nga spaku i kontroluar nga partia, tregojnë metamorfozën e një njeriu që në vitin, në vit 15 vite më parë dërgonte me firmën e tij në gjykatë dhe dënoheshin mbi 630 persona kundrejt gjithsej 199 personave që janë dënuar në 2 vitet e fundit nga skapi i partisë. Këto dhëna dëshmojnë mungesën e plotë vullnetit për luftën kundër korrupsionit. Sikundër, dy momente kam për të sqaruar këtu. Së pari, gjatë viteve 2005-2013, ministrat me ligj nuk lejoheshin të merreshin në mënyrë absolute me prokurimet publike dhe tenderat. Së dyti, dhe kjo ka dhe kjo rëndësinë vetë, në qofë se në vitet 2008-2009, u përpunuan në 100 mijëra dosje dhe u denuan 630 persona. Kjo u bë me një kosto 12 herë më të ultë se sa përpunimi i 85 dosjeve, gjykimi 85 dosjeve dhe denimi i 199 personave në vitet 2022-2023 për faktin se 17 prokuror marrin sot rroga 2 herë gjysmë sa presidenti, për faktin se janë 60 hetues të BKH-s të cilët nuk ekzistonin më parë dhe mbi 100 punojës të tjerë që rëndojnë mbi shpatullat e tuaja. Kjo është arsye që afërmendshi merret me politikë dhe smerret me luftën kundër korrupsionit. Kjo është dëshmia flagrante për këtë. Faleminderit.